Bun. Valneronia zemra, vendiem sume privilegiua, që ta pinë shtëpi së babaj ti e marrë nga dora juaj. Po kam dhe një kërkes. Do ma dëgjosh dhe kërkesën. Në emër të fshatarve të mi nga Kuqe i Vlorës, uji i Shushicës të mos preke. Ju falenderoj. Tani shiko këtu tani, se do vi veta djetë flasë, se keni bërë atë ujin një legend të madhe, na morën ujin, na iku ujin, na bëri ujin. Dijo mua se qa po them, jo, shpia është e juaja. Lumi është i të tërve. Jo, se lumi, edhe lumin do e fusin për shpia, po mi mërë e futin shpi lumin. Mërë një këthejni futin për shpia lumin, edhe rini me varë kësi për. Lumi është i tërve. Popullin. Pa tjetër. Mas mi thua i këto tani. Po fillohë me këto të nakesh për erë me vete në lërë lumin. Le tani. Nuk është ashtu si u kanë thënë edhe të garantoj që së është ashtu. Nuk është ashtu si u kanë thënë për dhe mos digjoni ata që vine edhe ju mbajnë juve me teori i kotë. Mos i hani ato. Se nuk jemi ne, nuk jemi budalejnë të eshim ujin, të lëm juve pa ujë, edhe të si e mujnë në vëndjesën e duan që të kene ujtë gjithë, jo të kene ujtë vetëm ju. Po këta duhet, kene ujtë këta. Si thua? A, se dhja të di, ta marrë nga deti. Ta marrë nga deti, ta filtrojnë.